Mirëmbrëma të gjithëve, jemi sërish së bashku si çdo të hënë në 22:30 bashkë me Shkodranin. Mirë se u rikthyem Shkodran. Mirë se u gjetëm. Mirë se u gjetëm. Si ke qenë, si ke kaluar këtë javë? Një shumë bukur. Mund të them që ka qenë një javë pa shumë zhvillime, po e lezeshme. Përfitojmë nga rasti që të urojmë të gjithë besimtarët katolik në Kosovë dhe jo vetëm, po kudo ku na shikojnë për Pashkën. Uroj që të keni kaluar mirë pranë familjeve tuaja, ishte një ditë e mirë për të reflektuar pak edhe për ne, sidomos ne që merremi me politikën. Po mesa duke për paqe, për mesazhe pak më pozitive, më të mira, po nuk do t'i reflektojmë sonte, sepse kemi shumë për të folur dhe po vim direkt në temë. Unë e shizoj rastin me uru qytetarët edhe për ditën e kushtetutës. A, po, patjetër. Po se kena pas shumë E kishte një gjetje interesante LDK-ja për ditën e kushtetutës. Ai kishte uruar kryetari i Lëvizjes Demokratike të Kosovës përmes një postimi. Gjithë thu Lëvizje, kishte Lidhja është ajo. Lidhja, ndjes. Se s'është më Lëvizje, Lëvizje o konë atëherë në kotë rëgohë. Lidhja, ndjes, kërkoj ndjes. Unë sot, si që mund të shkojt edhe nga zëri, jam pak eftohur, se me borën e parë që erdhi në fakt për borën e vonuar. Që të vonuar, nuk shikam ende raportet e mira me temperaturat në Kosovë. Megjithatë, po të thoja që ishte postim interesant ku i kishte marrë disa prej ministrave e tregonte ata që kishin kryer shkelje ose ata që janë akuzuar që janë në tentativë për të kryer shkelje. Edhe do ngelet për të parë nëse do të jetë e tillë. Ndërkohë që sot ne kemi zgjedhur që të flasim për diplomacinë. Po, prandaj do të flasim shumë për kushtetutën. Po edhe të lasim për diplomacin, edhe mendoj që e kemi gjithë temën e një moment të dur, për shkak se në këtë javë gjatë seancës parlamentare, në kuvent Ministria e Punëve të Jashtme, doli me një deklaratë që nëse ka qenë ma e bëshmja e kësa jave, shikues të ndëruar. Edhe eftoj regjin, pa humë komën alëshu deklaratën e Ministrës Gërvala në kuvent, ku ajo të regon që këfar i ka tha një diplomat nordikë. I cili s'po dihet kush është. You are the shining star of democracy in the region, që do thot, jeni yll i ndritshëm i demokracisë në rajon. Një homologi imi nordik, në një prej takimeve na thot, you are the shining star of democracy in the region, që do thot, jeni yll i ndritshëm i demokracisë në rajon. Një homologi imi nordik, në një prej takimeve na thot, you are the shining star of democracy in the region, Do të themi një tjetër që jemi shining stars. Ti ke më thonë një homologi imi me të cilin kam bërë emision, më ka thënë që jeni yll i shëndritshëm i studioje televizive. Veç për ty merret vesh për dalën prizonës Gërvalla, se këtu jeni pyetje një katër diplomat, s'po di cili është. Më pëlqen që është gjëja pozitive, është e ka thënë me shumë sinqeritet edhe vërtet e ka thënë, i ka dalë kështu. Besoj që ka thonë, realisht. Besoj që i ka thonë. Ti po më çudi dita ditë dhe s'po marrë vesh çfarë ndodh tani. Jo, po për një me këta, sidomos diplomat edhe kanë tendencën që ti egzagjerojnë. Nordik që janë pak kështu më të sjellshëm. Janë si më thonë të gatshëm me jap edhe kësi komente apo komplimente. Po. Po për ndryshe kjo ka prodhu shumë memes. Kishim shku pa humë ku, me një për i tyre ka bo miku e Nim Shabani në rrjetet e ti sociale. Materiali numër 2 është, ke kështu... Shumë melankolike. Po dridh nga pak. Ky zoni kështu është fantastik, dhe më nëpërqo, edhe zonin të tamë më shqit, deli interesant. Shiko, është gjë e mirë që sa herë që ka ngjarje të tilla të paktën gjenden mundësi edhe mënyra për të bërë humor në rrjetet sociale dhe ka një mënyrë të re pa dyshim se si po bëhet edhe opozitarizmi. Do të thënë opozitarizmi ka dalë jashtë parlamentit për fatin e keq të Partisë Demokratike të Kosovës, që do ta diskutojmë më pas me ftuarin e radhës, se ata e duan që ta mbajnë brenda parlamentit, brenda sallës së kuvendit, mirëpo ka dalë jashtë dhe po bëhet në mënyrë komplet të pavarur nga të rinjt. Opozitarizmi kryesor është në rrjetet sociale. Po, të mbesim të këto montazha që jënë bo, edhe memes. S'kan pas të ndalur montazhat për këtë deklarat të ministres. Ishte edhe një. Kjo më pëlqen shumë. Qysh ka reagu diplomati nordik kur e ka dëgju zënin Gërvalla, regjia materialin e radhës?
homologi imi nordik në një prej takimeve na thot: "You are the shining star of democracy in the region." Që do thot, jeni yll i ndritshëm i demokracisë në rajon. Jo, tuti pa. Në mos arë për shumë, po tuti në. Êshtë e mirë. Po përveç video montajave, ka pos gjera të tjera, po ashtu fantastike, jënë dëmim që, në fakt, zi e ka po krejt këtë javë, shokujin Besnik Karagja, e kisha aftu regjin me lëshu një të takimit të zënjës Gërvala me kancelarin Shulz, edhe pytja që demek zënja Gërvala ja bën Shulzit. Bëse regjia ka gati materialje nëmër 4. Kur, dëmon, ministria e pyt Shulzin për shumë herin. Kjo është ironia pak me këtu ngatrimi që zënja... Hajde ta kryejmë shpejt se regjia është duke tentuar të bëjë një diçka tani këtu live ndërkohë që jemi. Mund të presin 2 minuta, ju lutem, se po shkojmë në marketing dhe në pas mund ta bëjmë. Kështu që hajde shpejt ta kryejmë se e shoh që kanë një vrull për të bërë diçka këtu në sallë me neve. Kishim vazhdu me materialin tjetër, takimi Donikës me Escobarin. E, shiko, tani, mua, e di që më pëlqeu këtu? A mund të regjia ta nxjerrësh materialin numër 5. Ajo që më pëlqeu këtu është se ka realisht shumë vërtetësi në mënyrën se si e kanë. Ti mendon që Escobari është i ngjashëm pak me atë Escobarin e famshëm? Po është një gjë që kujdo do t'i shkonte ndërmend. Po realisht. Dhe më vjen shumë vërtet se e kanë marrë një gjë që është aq reale e jetës tonë të përditshme që ne të gjithë kemi komentuar nganjëherë dhe e kanë bërë në mem. Kështu që edhe një material fundit për Donikën se s'pe teprojm shumë. Hajde. Për shkak se tema diplomacisë, materiali tjetër kur Donika e takon Albinin dhe i tregon për Këshillin e Sigurimit. I thotë që kimë shkon Këshillin e Sigurimit edhe ajo e pyet anë mbesa security. Po, si të shoftë, krejto ironi, vinë, pasi që krye diplomatia jonë, ka bërë huqë të shpeshta në rrjetet sociale, veç e nëresh me Flamoj. Alisa, përfundojnë me Kosovë, për dalin pak nga Macedonia e Veriut. Alisa është në rësirë totale, të edhe në Macedonin e Veriut, e kemi një personaj interesant, Artan Grubin. Po. Edhe këshim vazhdu me materialin e radhës. Unë kam menduar që ka qenë montazh. Jo, s'ka qenë montazh, sa i vazhdimisht poston fotot e Ali Ahmetit. Po jo në këtë nivel, kjo pasaj ishte pasaj. Nëse cilin gjendje, tu pi cigaret, unë honë Alia si bas. Për ndysh o kam dhejzit dhe mund një qëtash, po e di që na denuj. Po, edhe këtë du t'a kalujem shpejt, edhe kjo nuk lejohet. Po, edhe materiali tjetër prap ko atë bëj me grupin, po me një fjallim ti të disa ditve me parë. A kjo është e fortë? Kjo është, dhe më thonë, gala. Dhe më thonë, kjo të regonë se sa shumë është infektuar edhe politika. Rrugën e jetratësisë të PDI-së në bazë të interesave të përgjithshëm e jo të interesave individuale. Në bazë të ambisjeve të kombit e jo të individit. Një PDI e cilë e i takon njume të gjithve, jo e cilë e i takon të pashme. Ngoj pjesën fundit, please. Fundja e keni patë gjithë, edhe Luiz ju patu më orësën. Dhe më thonë, kë njeri mu më shmenë krejtë, totalisht. Dhe më thonë, kë qyrë me u bo inë, me së cilën sen që ndohë. Dhe më thonë, delin fushatë, kënën kom të litë rivullës, sunërin me neve, whatever, edhe më fund jafut të citon edhe Luizin edhe Olten, edhe i thet Oltes Olsa. Olte, shkreta, të pakëtën. Si të shof? E thot si shmë të athosht e babi ime, këmëton edhe kjo tregon edhe nivelin e how cool mund të jetë. Qërë me ngatru Ali Ahmeti i falit, se është pak man mush, edhe për një megë, si pëse që a e qërë Big Brother. Edhe Artani ti kanë shkua ato kota, shde. Po, dhe mon kër e bon huqin. Jo, më cool është Ali Ahmeti se sa është Artan Grubin. Po, zbesej që e këshur Big Brother. Jo, edhe se do kështë e qënë që di, edhe të ishte fan si Luizit, se u përqenë të fakt fort, të kështë si Gango City. Edhe ma komtar, ma fanin. Normale. Për ndryqë që s'po ubi, ko këto ishin materialet e kësaj pjese, në pjesën e dytë, Alisa e shpallosi një pjesë të Musafirit, që ta është nga PDK-ja, për Ali është të kemë thirë si ish ambasadorë në Bruxelles,
është Bernard Nikaj, edhe na fillim e shkojmë me publicitet, edhe rikthehemi me Musafirin Studio, pastaj më vonë me bisedën në Space për të njëjtën temë. Atëherë shikues të nderuar, jemi kthyer me pjesën e dytë të emisionit. Siç ju thamë në përmbyllje të pjesës parë, sonte me ne do të jetë ish ambasadori i Kosovës në Bruxelles, zoti Bernard Nikaj, një herë përfaqësues i Partisë Demokratike të Kosovës. Mirë se ka ardhur, zoti Nikaj. Mirë se u gjej, faleminderit për ftesën. Urime për emisionin. Faleminderit. Faleminderit shumë. Po besoj për urime për opozitarizmin. Formati. Formati shumë interesant, i ri, ndryshe, pak njerëz të ri, fytyrat e reja, se me do mas, me do mas. Me do moderator që 500 vjet nduket janë sikur me intervistu edhe Skënderbeun. Bernardi është sportiv nga natyra, do të thonë një veju pëlqen që të dilni, jeni shumë me biçikletë nëpër Prishtinë. E kemi pas edhe një herë një kështu batut jashtë kamerave. Ky kam thënë që dukeni shumë një shumë grini, gjelbër, jo tamam figura, le të themi kështu, e dikujt që imagjinon një politikan të Partisë Demokratike të Kosovës. Bernard, a jeti majtas a djathtas? Po pra, pak më majtas. Unë jam në qendër, unë jam i qendrës, po marë edhe për majtas edhe për djathtas, po kryesisht ka i konsideroj vetën qendrës. Ama disa sjellje të majta i kene. Po, unë kom shku në disa për shkollave ma të famshën të majta në botë, do të të kom magistru në LSI, kom qenë profesor në Berkeley, kështu që e kom atë pjesën teme të majtë, me do mos. Sa një parë që bojmë këtë emision, na si prezentojmë së ofertë, i lojmë e bo një profil shkurtër. Jo, e prezentojmë me emër, po një profil shkurtër për publikun, atë pëse një pjesë e madhët një ojnë se nuk i rinë në skenën politike, po si të shumë pika shkurta një prezentim të vetës. Po, do të thotë, u problem... Së livdo, shumë të skloj. Jo, së livdo, në vetëm për tregoj kështu shënimet e përgjithshme, do të thotë, unë jam Bernard Nikaj, profesori politikës ndërkombëtare në Universitet Amerikan në Prishtinë, ish ambasadori i Kosovës në Bruxelles, sekretar për marrëdhënie ndërkombëtare i Partisë Demokratike të Kosovës, antari kryesis, ish ministri i tregtisë dhe industrisë, mjafton besoj. Edhe pyetjen e parë listën e dëmja bo. Hajde. A është Donika Gërvalla yll i shëndritshëm i demokracisë në Kosovë, në rajon dhe me gjerë? Poj, spëdime dhe... Po, së nga përgjizit diplomatikë, po flasim për diplomatikë. Po, dyqysh, po endi vetën keq me aprish Donika Gërvallës ondrën. Kështu që nëse ka thonë një diplomat nërdik, ku shë mundë me aprish ondrën që në cilën po jeton zonja Gërvalla, po besoj, nëse ajo dëshënd, besoj ashtu letjetë. Mirë, direkt pytja dytë, a është më pak demokratike apo më shumë demokratike Kosova? Se kur? Se më përpara, pra për 2 vjetë janë këto të qeverisjes vetë vendosjes. Nëse tani flasim seriosisht, shikoni sa i përket demokracisë, duhet të apesim zonjën Gërvalla, qëfar ka ndryshuar? Në thotë, Kosova ka qenë demokratike, atë sa është edhe sot edhe përpara, po të mos ishte demokratike, zonja Gërvalla nuk do të vinte në pushtetë. Kosova ka mbajt zgjedhjet mirat, lira dhe demokratike me vite me radhë dhe ekzistojnë raporte të Parlamentit Evropian të cilat e kanë dëshmuar këtë. Do të thotë vetë fakti që Kosova ka një ministre, si që është zonja Gërvalla, fletë për demokracinë që ne kemi dërtuar me vite. Kërë përdu një ministre si zonja Gërvalla, në shka pa ljo dani? Po do të thot një ministre të e cila, si me thonë, mëse paku bën politikë të jashtme edhe koncepton politikën e jashtme si politikë të cilën e bën parlament. Sëpse neve në parlament nuk na nevojitet aqë fort nga të regoj zonja Gërvalla se sa është demokratike Kosova, po atë duhet ta shpërfaq me vendet tjera dhe duhet prodhej rezultate si
pjesë e kësaj demokracie. Nisë por... më më përgjigjim pyetjen tjetër. Kështë të vetë, qështë po duket diplomacia në këto dy vite me zënin Gërvolla në krye? Dhe më thonë, sa ka ndryshu në raport me periudhën e më pashme? Apo pak më pashme? Po të them drejten, dhe thot, ajo që unë e kam përmend disa herë, po është opinioni përgjithshëm është që diplomacia është suspenduar në këto dy vitet e zonjës Gërvolla në kryet diplomacisë. Do thot, kjo është një diplomaci e cila nuk din ku më janë nisë me problemet që i ka e ku më përfundu prej paraqitjeve të zonjës Gërvolla në skenën ndërkombëtare, prej mungesës e rezultateve, prej tashtuquajturave reformat të cilat e kanë dëmtu Ministrinë e Punëve të Jashtme, prej mungesës së stafit në mënyrë eklatante në përshumicën prej ambasadave, e deri te këto gafet që po i shohin... Në Twitter, kryesisht. Në Twitter, po se po, ato do të dini... Ju po thoni që punët kanë qenë vaj, edhe tani janë bërë shumë keq me ardhjen e vetëvendosjes dhe zonjës Gërvolla. Ju them drejtën, Alice, saj përket ministrisë, saj përket politikës së jashtme në Kosovë, besoj që vlen ajo që asnjëherë mos thuaj që nuk ka më keq. Dhe ne, edhe nëse kemi pas pak natësi tona me mënyrën se si ka funksionuar Ministria Punëve të Jashtme, si ka funksionuar diplomacia, jemi habitur me nivelin tjetër më tullt në cilin ka qenë mundur që të vi edhe diplomacia dhe Ministria Punëve të Jashtme dhe me domos, zonja Gërvolla i ka thyer pritjet për sot dopt mund të jetë. A ka diçka të mirë që ka bo zonja Gërvolla për këto dy vite? Ose nësa me shtruma ndryshë pytjen, cile është emeta e punësoj si ministre, emeta kryesore, edhe cila është pjesa e dobishme apo arritja kryesore në këto dy vjetë, po flasim që e në gjysma mandatit? Po dë thot, po të ndoj të filloj nga pozitivja, dhe nëse mund të filloj nga pozitivja, edhe pse nuk do të jem shumë i gjatë, është që këto ditë pas një lajm që Kosova më në fund të kishë ble një ambasadë në Lundër dhe me domos një objekt të ambasadës në Lundër. A ka ble me kredita? Nuk e di detajet, po sido që t'jetë, kjo është një lajm i mirë për diplomacinë tonë, është lajm i mirë për Kosovën, sepse ka pas vite tona që është provuar që të blehen disa objekte, një disa qendra ku ne e dim që do t'jemi prezent gjithmonë. Për shembull, unë kam qenë ambasador në Bruxelles, që ka qenë ambasada e parë dhe vetme që është blerë, që ka qenë pronë e Republikës Kosovës, dhe kualiteti i operimit të ambasadës është tjetër në raport me ambasadat të cilat merren me qira. Përveç kësaj, është vështirë të më kujtohet ndo një sukses i zonjës Gërvolla dhe politikës. Kuptojmë se jede opozitar. Po, duke munduar që ta largohi atë pjesën e opozitarizmit me domos, shikoni, kur ta shikoni zonjën Gërvolla dhe kur ta shikoni vendin e saj në politikën e jashtme të Kosovës, është pak problem, sepse duket që është shumicën e kohës e hutuar, lidhur me cila është detyra e saj dhe cilat janë zhvillimet nëpër cilat po kalon Kosova. Do thotë, skaluan dy javë që në njërë anë kishim kryeministrin i cili thoshte që Kosova ka arritë marrëveshje me Serbinë, zonja Gërvolla theke nuk ka marrëveshje ende dhe kaluan disa ditë derisa u sqarua kjo. Kështu që këto janë të gjitha elemente që tregojnë që zonja Gërvolla është pak e humbur në kohë dhe hapësirë sa i përket zhvillimeve në për cilat po kalon Kosova. Diplomatike përgjigje gjithmonë është... Po për diplomatike? Kogja direkt kënë këtë përgjigje në fundi. Mirë, ajte për thjeshtojmë pak më shumë. Qëfar note, nëse do kishit një notë për t'i vendosur, që note do t'i vendosur në zonjës Gërvolla? Nga 1-10. Profesor Jije, më suj që e kifësien me qitë nota. Jo, po dhe thëtë, ku vjen puna të notimi, unë kam qef me qenë pak gjeneraz. Inspirus, një kohë që me kështu me zemër gjithësi... Në katër s'kallon do të klasën, në bakëtën me sistemin të... Shiko, politika ju në jashme nuk është për të kaluar klasën. Do të thotë fatkecësisht dhe them drejten më shumë se sot që mund të them unë diqka, ju thatë me ato videot dhe memet që i patet në filim. Dhe nëse hullumtoni pak më shumë,
do të do të krijoni faktet mjaftueshme që do të më kritikoni pse po ja jap një kod. Veç po uroj nuk e sheh misionin ai diplomati nordik edhe me dëgju vlerësimin. Po ai diplomati nordik më sigurisht. Duke se e di ka, a e dini kush është ai diplomati nordik? Jo, nuk e di. Mund të supozoj. A keni ndonjë hamendsim kush mund të jetë? Po nordik janë nivelet e limituara sa. Po mirë se ju keni, ja. Unë pretendoj që është suedez. Dëgjoj mua se e shoh diçka ka, po mirë, një kështu e keni bërë një narrow down, që thon amerikani, keni heq disa, i keni lënë 2-3, ata që ju e dini që kanë qenë më afër. Them drejtën, fillimisht ne nuk i besojmë plotësisht zonën e Gabolla që ka ndodhur kjo gjë. Po, veçë pastaj ajo ka japni një spont, ka thonë që e kam takuar me Albinin, jeni lip janë fotografit, çat diplomat që ka takuar me Albinin, çaj është. Po, në kushtë me asi, dhe sotë, shikoni kjo puna diplomacisë e konë një farë etiket vetë. Po. Dhe njëra për etikës është që ti fjallet që i fletë në përtakime bilaterale, nuk janë fjallet me cilat mund të krenuhësh, ose mund të flasësh jashtë atyre takime. Kjo të regon edhe njerë. Jo seriositetin e ministrës Gërvalla në punën që e bënë. Për ndryshë, falem shumë për Gërvallën këtë pjesë. Ne kemi pyetur qytetarët çka mendojnë për ta. I ka pyetur gazetaria në lart plana, edhe i kisha ftuar regjinin me ai voksat, për ndryshë aty është një personazh që jep mendim. Po pelajm befasi. Shkojmë regjia me përgjigjet e qytetarëve se çka mendojnë për Gërvallën e kryet e ministrisë këto dy vite. Përshëndetje shikues të dashur, shpresoj që po kaloni një ditë sa më të bukur. Sot kemi vendosur që të pyesim qytetarët se si u duket Donika Gërvalla si ministre jashtë. Çfarë mendimi keni për Donika Gërvallën si ministre jashtë? Është shqetësueshme. Nuk e njeh. Gjozi. Matmi, mundsh. Ce am mendon për Donika Gërvallën si ministre jashtë? Për qa për nësa? Edhe po. Ma mirë, dhe i tash. Alim dere. Shka me ndoni për Donika Gërvallën si ministre jashtë, si u duket? Shumë e mirë, shumë e sukses. Shumë e mirë. Për qa? Shumë e ministre. Po, si ministre jashtë. Edhe që figurë të edhe ministre. Po, zdi, shumë kritika për i bohan, nuk për dija vesh pëse është në vetë vendosje. Personalisht, si oratore, si funksionore, unë e qëmë. Pra, patëm shumë mendimet të ndryshme për Donika Gërvalla, se si u duke qytetarëve ajo si ministre jashtme. Disa ishin pozitive, disa negative, por shumica dhe nuk e njohën fare. Jemi rikthyer në studio, ndërkohë që ishim duke komentuar pak, edhe me të ftuarin mbi komentet që kanë bërë shumica e njerëzve. Mua më vjen mirë se duket pak sikur jetojnë gati në Gjermani dhe nuk duan që t'ja dinë se kush është në krye të një ministria. Pra, tregon një farë emancipimi, personalisht unë e shoh në këtë këndvështrim pozitivist. Jam e bindur që ju nuk e ndani të njëjtin mendim. Jo, të them drejtën, besoj që këtu janë dy arsye. Njëra është që ka humbë pak interesimi i qytetarëve për politikën,
ndoshta i shtyr dhe nga fakti që lajmet që vijnë nga politika jo domosdoshmërisht janë krejt kohën të mirë, po të njëjtën kohë tregon edhe për faktin që ministra jashtme, do thotë në këto 2 vjet nuk ka pas një sër suksesësh të cilat ka mund t'i promovoj ose për cilat ka mund t'a identifikojnë qytetarët. Sepse shikoni, përderisa në gjithë botën nuk i njohin gjithë ministrat, po i njohin ministrin e financave në shumicën e vendeve në botë. Njohin ministrin e jashtëm. E njohin ministrin e ekonomisë. Ju mendoni që Enver Hoxhaj në kanë njohur më shumë qytetarët se sa... Po, jam i bindur që kanë njohur më shumë. Nej, se pastaj ishte diskutueshme ashtë për mirë apo për keq. Po, që do që tjetë, e kanë njohur... E ka njoft për diçka, sepse në politik është pamundur që gjithë njohin ose për mirë ose për keq. Sotria ka dhe një emër goxha problematik se na kujton ish diktatorin e Shqipërisë. Besi jo e ka ndryshe. Po besoj që ministri jashtëm është një figurë që duhet ta ndjojnë qytetarët sepse e prezanton vendin jashtë. Po mirë, ju të mos kur jemi vend i izoluar. Atëherë, shtapim kështu se më vjen edhe pyetja thonë dhe njerëz, po mirë, ju çfarë do kishit bërë ndryshe? Po do të bëni, po do të kishim bërë. Edhe që janë shumë, është pyetje e gjerë. Është shumë gjëra ndryshe. Së pari, ne do të insistonim ose do të përpiqeshim që të kemi një politikë të jashtme të harmonizuar. Do thotë mos, kjo do të thotë që të ketë një koordinim mes kryeministrit, mes asaj që flet kryeministri, që flet ministra. Së dyti, ne do të siguroheshim që Ministria e Punëve të Jashtme të funksionojë ashtu siç duhet. Ministria momentalisht nuk funksionon si duhet. Pse thoni këtë gjë? Shumë po shikoni, po ju keni parë, ju keni raportuar në media që ambasadat tona përmes raporteve tyre ankohen që nuk kanë buxhet të mjaftueshëm. Nuk kanë është një raport, ai që vjen nga Shtetet Bashkuara të Amerikës që është ambasada më e rëndësishme. Potencialisht më e rëndësishme, duke qenë vetë që kam qenë në Bruxelles, mund ta diskutojmë, po është njëra prej ambasadave më të rëndësishme. Ambasada në Bruxelles momentalisht funksionon me 2 diplomatë. Do të thotë po a keni një mekanizëm, ndjes se kanë po, një ministër në hije, kjo partia më e madhe opozitare. Kush është ministri në hije se dhe atë nuk e njohim publiku, po ai saç nuk e njohin. Jo, jam shumë i bindur që një publiku më shumë se ministrin aktual. Po nuk e dinë që është ministër në hije. Flora Qitoku, është. Jo, në sensin që nuk e dinin që ishte është ministër në hije. Pra, a ka një plan se si operon Partia Demokratike për të bërë, po themi, të gjithë ofertën e vet në vazhdimsi kemi në vazhdimësi kemi konsoliduar rrezore të ndryshëm në kuadër të kabinetit të qeverisjes së mirë. Dhe ministria e parë të cilin e kemi promovuar ose kemi treguar ka qenë zonja Vlora Qitaku si ministrin e hije e punëve të jashtme dhe Evropës. Dhe në vazhdimësi, zonja Qitoku është një përgjithësi. Ndoshta e penalizon fakti që nuk është në parlament në këtë sens, që për shumë aty do të duhet që të bëj lufta, betejë më e madhe. Kjo, po kjo është rezultati i rrethonave më tepër se sa një zgjedhje. Ton zonja Qitoku e penalizon pak edhe fakti që është nënkryetare e partisë dhe shumica ndalen aty tek nënkryetarja, përndryshe zonja Qitoku është një prej personave më prezent në media nga Partia Demokratike dhe nuk heziton të flasë edhe për politikën e jashtme me përvojën e saj në shumë nivele. E përmendë Shkarazi, ankesën e një ambasadori, ta bëjmë të qartë sepse ka qarkullon media, bëhet fjallë për Ilir Tugullin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Se keni pa ju letrën e ti, e cila ka pas shumë pjesë të diskutueshme në publik, edhe pse ai me sa mboj mend, ti mundesh me ditë më mirë, nuk ka dalë me full. Edhe faktin që është bërë publike, edhe ajo do një koment. Fillimisht ta diskutojmë punën e, është fatkeqësi që raportet e mbrendshme të cilat janë për diskutim të mbrendshëm bëhen publik. Ka ndodhur edhe në të kaluara, nuk është kjo hera parë, gjithmonë ka qenë dhimbshme kur për shembull ka pas raste kur edhe raportet e mia janë diskutuar në studio televizive dhe nuk është ndjenjë mirë sepse raportet rrjedhet e tilla e dëmtojnë pozitën e ambasadorit në vendin ku është. Kështu që por mbi të gjitha vetë vendin. Plus vendin, po ambasadori është vendi në Washington. E dyta është që duke mos e përjashtuar këtë që është fatkeqësi që ka rrjedh
raporti është gjithashtu fatkeqësi shumë e madhe që ambasadori Dugulli duhet të merret me kësi raporte në kohën ku ne kemi nevoj për lobimin më të fuqishëm dhe më të madh që mund të bëjmë dhe njëherë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe sa i përket dialogut me Serbinë, edhe sa i përket agendës tonë bilaterale në shumë vende tjera. Prandaj, që Zoti Dugulli të duhet të balafaqohet me kësi probleme, në një situatë ku gjendet Kosova tani, tregon për dështimet që bëhen në diplomacinë e Kosovës. Nuk ka vend më të rëndësishëm momentalisht, sipas meje, se sa Washingtoni e Brukseli në për situatën në për cilën po kalon Kosova. Nëse ti je në kuadër në mes të një dialogu mes Kosovës dhe Serbisë, i cili po shtyhet dhe po facilitohet nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian, e ambasadat në këto vende po nuk kanë resurse bazike, staf, buxhet e tjera e tjera, kjo është me të vërtet dështim. Nuk mund t'i themi ndryshe pos dështim. Dhe faktura këti dështimi, fund të fundit, ishka ministres, pa marrë parasysh rrethonat, pa marrë parasysh gjitha elementet tjera. E çka reflekton kjo? A reflekton edhe raportin e Kosovës, apo evoluimin e raportit Kosovës në raport të tazëm këtë ras me Shëbaut? Jo, me thonë drejten, shikoni, me një vend si ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës... Se, më falë, shpesh e bojnë këtë krahasimin që Shteti Serb, së fundi, ka një staf shumë atë madhë se sa Kosova, edhe është shumë a i përkushtum për ambasadën atje. Po, do të thëtë, shikoni, këto janë fakte publike. Nëse bëni një search në Google, i krahason një ambasadat, e shihni ku janë, dhe kjo është një fatkeqësi. Po kjo situatë e tillë e zhvlerëson rolin ambasadës së Kosovës në Washington në raport me ambasadën e Shtetit të Bashkuar të Amerikës në Prishtinë. Dhe pastaj gjithë komunikimi ndodh nga ambasada e Amerikës në Prishtinë, në vend se ambasada e Kosovës të ketë një rol më të shtuar edhe në Kongres, edhe në gjitha institucionet tjera. E mos të flasim për resurset shtetës. Washingtoni është një vend i cili tradicionalisht funksionon me kompanitë lobimit, funksionon me resurse shtesë dhe gjitha vendet mundohen që sa më shumë të përdorin këtu. Dhe kur kemi një ambasadë tonë e cila ka mungesë të stafit, e cila ka mungesë të resurseve, atëherë dhe rezultatet që mund të presim janë më të ulta. E me që përflasim për rezultate, që që ke po aplikimin e Kosovës për antarësim në BE, edhe që ka presni nga ky proces? Po të them drejten, aplikimi i Kosovës për antarësim BE në mënyrën se si është bërë, është vetëm një akt administrativ dhe jo politik, për faktin që një aplikim të tillë i tillë ka mundur të bëhet me vite me radhë, që nga koha kur është nënshkruar MSA-ja e deri më tani. Mirë po, pyetja kryesore është, sa ka ecë para ky aplikim nga momenti i bërjes e deri tani. Spari është bërë në moment gabuar. Është bërë në fund të presidencës çeke, kur dihet qartë që në fund të presidencës nuk futen gjërat në agjendë. Presidenca suedeze, që është momentalisht në fuqi, nuk e ka shtyer aplikimin përpara. Dhe dihet qartë ku është problemi. Problemi ka të bëjë me 5 vendet që nuk e njohin Kosovën dhe me metodën e vendimarrjes në Bashkimin Evropian. Për të japë dikujt një status kandidat, nevojitet konsenzusit gjitha vendeve të Bashkimit Evropian. Kjo bë edhe më qartë me marrëveshjen e Ohrit, ku edhe më shumë se përpara, procesi i Kosovës drejt Bashkimit Evropian është ndërlidhur me zbatimin e obligimeve që dalin nga dialogu Kosovë-Serbi. Me qënë se jemi të marveshje Ohrit, a mendoni që është një marveshje e mirë dhe që duhet vijuar me tonë? Po këto jënë dy pyqe ndara. Ne në vazhdimësi kemi thënë që kjo është një marveshje e keqe. Është një marveshje e keqe sepse nuk i arrin objektivat tona shtetërore të cilat i kemi pas me vite me rohë. E cila fillimisht ka qenë që marveshje a arshme mes Kosovës dhe Serbis, tjetë marveshje finale, e cila i përmbyllë të gjitha çështet e hapura dhe ka njohjen në qendër. Dhe kjo marveshje që kemi tani, asë nuk është finale, asë nuk i përmbyllë të gjitha çështet e hapura dhe nuk e ka njohjen në qendër.
Për me tepër, kjo është marrëveshja e parë mes Kosovës dhe Serbisë, të ku Kosova dhe Serbia pajtohen që mos ta njohin njëra tjetrën. A duhet mirë se kjo ha diskutim pastaj. Zbatuar, me domos se tani obligimet shtetërore që i ka marrë Kosova duhet të zbatojë sepse a mendoni që do të duhet që opozita e Kosovës të ishte pjesë pra e vendimes, të ishte pjesë aktive e vendimarrjes për gjithçka që ka të bëjë me çështjet madhore, pra çështjet cilat rall i vinë sërish Kosovës, sikurse është kjo e marrëveshjes finale, le të themi kështu për momentin. Dhe e di që ka pasur një tentativë nga kryeministri në mos një dy, në mos u gabofsha, për të ulur cila në tavolinë të gjithë opozitën e mbaj mend për atë daljen e rrufeshme të kryetarit të AK-s, zotit Aradinaj, që doli pa e pa nuk ishte pra produktive, le të themi kështu si takim. Ju a keni pas në një tentativ që ti afroheni, le të themi, në këtë mënyrë qeverisë për t'i kërkuar një vendimarrje në një nivel më të gjerë, pra ku t'ishte e përfshirë edhe opozita? Po, Alice, besoj që këtu janë disa pytje në këtë pytje dhe unë dëshiroj të filloj nga fakti që qeveria asnjëherë, nuk ka shprehë gatishmëri, nuk ka shprej vullnet. E ka shprej nuk, publikisht, po ndoshtë ajo është një nuk e ka shprej gatishmërin, vullnetin dhe iniciativen që të involvoj askën në procesin e dialogut. Takimet e kryeministrit kanë qenë takime informuese, të cilat kryesisht kanë qenë të shtyera nga faktorin ndërkombëtar. Nëse shihnim me kohë, takimet gjithmonë kanë ndodhur pasi që në qytet ose në Prishtinë ka qenë zoti Escobar. Ka pasur vizitë të zotit Escobar. Do të thotë zoti Escobar i ka thënë duhet ta informosh opozitën dhe i shtyr nga, nëse mund t'i themi, presionin ndërkombëtar, kryeministri i ka ftuar lider të opozitës ku them drejtën, nuk ka pas diskutim substancial në ato takime. Pra i po thoni ka qenë për kamerat. Kanë qenë formal. Do të thotë kanë qenë sa të ka qenë levizje PR-i atëre. Levizje PR-i, levizje që i thonë anglisht tick a box, po jo ndonjë iniciative qartë. Në të njëjtën kohë, ne nuk kemi insistuar asnjëherë që të jemi pjesë formale e procesit e dialogut, duke i ofruar kryeministrit, duke bazuar edhe në vendimin e gjykatës. A keni dashur që t'ia varni në qafë përgjegjësinë vetëm kryeministrit, se dështimi nëse ndodh atë realisht i takon. Po them nuk kanë dashur të marrin një kosto. Procesi i dialogut në Kosovë ka një historik të bujshëm. Dhe si pjesë e këtij historiku të bujshëm, ekzistojnë disa vendime të gjykatës kushtetuese, disa referime që janë bërë gjykatës kushtetuese lidhur me atë se kush duhet ta udhëheqë dialogun. Dhe diku nëse zgaboj vitin 2018 ose 2019, gjykata kushtetuese e ka njoft përgjegjësinë dhe drejtën e plot të kryeministrit për ta udhëheqë procesin e dialogut. Dhe ne kemi marrë këtë si të mirëqen dhe i kemi ofruar kryeministrit gjithë hapësirën. Po edhe për krahjen publike për procesin e dialogut. Bile për më tepër nuk i kemi bërë presion që të aftojmë për diskutimin në kuvend, për raportim, etj. Duke i thënë, shikoni, po vetëm një interpelancë është thirrur në parlament. Ne kuptojmë rëndësinë e procesit, e kuptojmë përgjegjësinë tënde, përderisa ti i arrin këto objektiva që për neve në Partinë Demokratike të Kosovës kanë qenë 5 në procesin e dialogut, me neve je në rregull. Do të thotë, ka qenë një qëndrim kogja principial dhe konsistent gjatë gjithë kohës së këtij dy vjeçarit të kryeministit Kurti. Në momentin kur u bë marrveshja, edhe pse ne në mënyrë aktive nuk e kemi bllokuar marrveshjen, kryeministri ka shumicën parlamentare, por duket që as nuk do ta votojnë këtë marrveshje, ne kemi thënë, ne besojmë që nuk është marrveshje e mirë, që është dashur të kërkohet më shumë, të arrijet më shumë, po demokracia, ajo për cilën jemi yll shndrejt në Ballkanin Perëndimor, e ka këtë që shumica parlamentare mund të marrë vendimet e veta. Mirë që u ktheve te diplomacia, kam edhe një pyetje që ka të bëjë me këto antarësime. Me antarësimin në Këshillin e Evropës, që kanë filluar po ashtu procedurat, sa sheni të afërt, se për BE ishim mjaft skeptik. A sheni gjasa?
Që më u kry kjo? Po shihni, ne nëse ju kujtohet në Partitë Demokratike që nga momenti kur filloi lufta në Ukrainë dhe u përjashtua Rusia nga Këshilli i Evropës, kemi kërkuar publikisht nga qeveria që ta shfrytëzoj momentumin dhe të aplikoj për antarësim si në Këshillin e Evropës, sepse kjo është një çështje në cilën është punuar, është diskutuar, ka pas përgatitje me vitet tona. Nuk është kjo që ne Kosova u zgjua një moment dhe u kujtua, o, shih, aty është Këshilli i Evropës, hajde po antarësuam. Do thotë, ka ekzistuar një bazë për këtë aplikim. Qeveria u vënua në atë rast, nga marsi në shtator e tjera tjera, unë e besoj që eventualisht Këshilli i Evropës është njëri prej institucioneve që ne do të antarësuam. Besoj që me një diplomaci më të mirë dhe më aktive, më të strukturuar, po edhe me një qeverise më të mirë në vend, ky proces do të mund të shkonte më shpejt. Sepse shikoni, në Këshill të Evropës, ne nuk jemi peng i 5 vendeve që nuk na njohin, nuk jemi peng i Rusisë dhe Kinës, po progresi ynë varet nga shtetet mike. Dhe këto vënesat në proces të antarësimit në Këshill të Evropës janë pasojë e vendimarrjes së Francës, Gjermanisë dhe disa vende tjera që e kanë shfrytzuar këtë antarësim si presion për procesin e dialogut. Do thotë, ne nuk po mesim pa u antarësuar në Këshill të Evropës që për shkak shteteve që s'na njohin, po për shkak shteteve që janë miqet tona dhe nuk janë të kënaqura me vendimarrjen dhe me veprimet në Kosovë. E kur jemi çdo me shpa përmend këtë dimenzion, qysh i vlerëson personalisht po të pës, jo si parti, diplomatët që i ka sot Kosova në përvene, qoftë të Evropës, qoftë në përgjithësi të botës, diplomat aktuale, o fjala. Po, shikoni, do të thotë, është... E di që o pak e fështirë, s'po të thëmë dashmi hi veç e veç. Jo, s'po hi veç e veç, unë mund të them që Kosova ka diplomat mirë, edhe në Prishtinë, edhe në shumë vendet botës. Një pjesë janë të njëjtët, të cilët kanë qenë. Ka shumë diplomat mirë, pa marë parasysh ajo njëtet, apo janë tri, apo janë në pozita të reja, e tjera, tjera, ka diplomat mirë. Po diplomat në fund të fundit janë aqë të mirë në punën e vetë, sa është, nëse mund të themi, brumi i cili servohet nga Prishtina. Sepse diplomati në fund fundit duhet punoj me atë që e ka. Do thotë, nëse ne në Prishtinë e kemi një ministri e cila nuk është efektive, e cila i len pa resurse, i len pa instruksione, shka ka me bo ambasadori? Nuk mundet ambasadori me bo kujtë tjetër. Ose nëse këtu e ki për çdo ditë një situatë të re, si saj përket veriu, si saj përket vendimeve tjera. Po, një patate e nxehtë që sillet. Do thotë, ai ambasadori është më shumë në funksionin e arsytimit, sesa në funksionin e qenit aktiv drejt një qëllimi të ri. Prandaj, është jo e denjë që të ngarkohet barra në diplomat, edhe pse në disa vende kemi diplomat skandaloz. Do thotë, shikoni, ne po mbajmë ambasador në Zagreb, një njëri të cilin të gjitha mediumet rajonale, po e spekulojnë për të përfshirë në shpërlarjet paras me kompani energetike. Zoti Berishaj, do duhej spa ku të tërhiqe nga pozita detës sharohen të gjitha këto akuza. E që kanë nëse deli pa fajsh? Ska lidhje, ne nuk prezumojmë fajsin ose pa fajsin e ti. Jo, jo, keni prezumuar fajsin. Jo, edhe për shetet e kaluara, kanë majtë njerës, tash, në basës më kujtojnë momentalisht me emra. Me akuza rajonale, cili për ka qenë? Jo, me rajonale jo, po në branda vendit. Po cili person ka qenë ambasador në një vend ku diskutimet, po jo, po flasim për ambasador. Do thot, ambasadori është ftyra a shtetit. Do thot, nuk ja kemi njës, ne mi akuzu, zotin Berishaj. A i ka fillu në debat presidenciale në Sloveni, nuk po nalën shkrimet. Do thot, hetimet e me të tjeshme, kanë zit hetime, akuza potenciale, e tjera, për mos deklarim pasunis për këtë ose për atjetën. Cili është zori që e monti njëri në pozitë ambasadorit dhe atë ku? S'po është thëmë që është i fajshëm. Nuk jo mund të thëmë atë. Po imazhi i diplomacis mbetët ky. Tërheke, majën Prishtinë, shka ku? E mnu prapë, nëse deli pa fajshëm, kush po nëllë? Mirë po, insistimi
që me pas atë farë bajrakun e, e moralitetit dhe ne, përderisa ne themi që është i pafajshëm kërkues, i bën këto dëmet në përgjithësi. Meq e përmendet vetë rastin Berishaj, të më interesante me ditë pak rreth mënyrës që janë përgjithë, qoftë ambasadore, qoftë edhe stafi ndims i tyre. A sheni tendencë të kapjes, po më nej, të diplomacisë në një farë mënyre, pa them kushtimisht, prej këti pushtetit. Sepse pushteti aktual i ka akuzu vazhdimisht pushtetit të kalume, edhe në momentin që ka orën pushtet edhe i ka largu disa njerës prej atyre vende. A e sheni, a e keni edhe ju të njëjtën kritikë që e kam pasur ata në raport, po them edhe me juve në kuptimin si parti politike? Po them drejtën, fillimisht kritika atyre ka qenë e gabuar. E dyta është që këta kanë vepruar në mënyrë të njëjtë. Zoti Berisha është ambasador politik. Një pjesë e madhe e kryeqyteteve të botës u theqen ose vendeve tjera nga ambasador politik. Po, a nuk ka qenë gjithmonë kështu? Po, po ka qenë, po është kritikuar gjithmonë. Po thotë ka qenë e gabuar. Do thotë kritika ka qenë e gabuar. Unë këtë po them. Tani po nuk kam shumë nuk është kritikuar se ishte ambasador politik. Jo, ishte ishin kritikuar se ishin ambasador politik. Ne jemi ruajtur edhe unë vazhdoj të refuzoj ti përveç këtyre që janë bërë pjesë e mileut të kritikave rajonale, të flas për një ambasador individual, pa marrë parasysh a është politik ose jo, sepse është e pafalshme, e dëmton pozitën e tij në vendin ku është. Përpara nuk janë kursyer nga këto akuza. Po, praktika është opozita nuk do duhet që të kursej për asnjë gjë, në sensin që po jo, nuk do duhet që të kishte një sepse po flasim për përfaqësues për misione, pra, që e harrojmë shumë shpesh. Është e njëjtë siç është misionet ushtarake janë edhe misionet diplomatike. Prandaj për ato janë për aq kohë sa janë përfaqësues direkt drejt për drejt të Kosovës, mendoj që nuk ka ndonjë problem. Po janë, pse ka një, ne kritikojmë. Se ka një kështu, po themi. Jo, ne kritikojmë ministrin, sepse ministra është trumbullori i diplomacisë. Ambasadorët që janë nëpër vende, nëse lëshuam në kritika për ta, për personalitetin e tyre, e dëmton pozicionin e tyre në vendet ku janë. Ne nuk ndalemi, ne besojmë që kemi mund të mënojmë ambasador shumë më të mirë në shumicën e vendeve ku janë emnu. Do thotë shumë më të mirë. Dhe e, gjithashtu nuk jemi ndalë duke thënë që janë politik të ndëlidhur me pushtetin. Nuk janë aty për shkak të aftësisë së tyre që e kanë, po për shkak të afërsisë me pushtetin aktual. E cila... Kështu, pasaj e kam përshime do duhet të bëjë një diskutim shumë i madhë që ne kemi nevoj të ndryshojmë jo individut po sistemin, mënyrën se si mendojnë shqiptarët. Pasi edhe më përpara ka funksionuar, shu gjithmonë ka funksionuar në këtë mënyrë. Po, pra, nuk ka pas një... Po të garantoj që në shumicën e vendeve, ku kanë qenë ambasador politik, kanë qenë, ata që kanë qenë më parë, kanë qenë shumë më të mirë se këta që janë tash. Do thotë, mos të përmendim kokë më kokë, po kanë qenë shumë më të mirë se këta që janë tash. Edhe për nga përvoja, edhe për nga performanca, edhe për nga ajo që kanë përfaqësu, etj. Etj. Do të thotë tani përvoja, kualiteti tyre në shumicën e vendeve nuk ka luajt rol, s'o ka luajt rol afërsia me pushtetin. Ky do ishte një lajm i mirë për Kosovën, po nëse mundem nuk është, Shkodra. Po për atë arsye okay, kemi diplomatë. Le ta bëjmë pyetjen e fundit, po, atë të kalojmë në pjesën e tretë mas ne. Pyetja e fundit është kjo, shumë shkurt. Ka vende të cilat e kanë revokuar njohjen e Kosovës. Dhe ju keni pas kritika të mëdha jo për këtë pjesë, por për faktin që nuk ka njohje të reja. Konkretisht, kjo është diçka e cila afekton drejt për drejt Kosovën. A keni një plan me mënyrën se si mund t'i qasëni qeverisë, pra presionin dhe mënyrën se si do ta shtroni opozitë bërja në këtë drejtim? Por shikoni, qeveria ka heq dorë nga njohjet. Do thotë nuk ka ndonjë strategji e cila merret me procesin e njohjeve në mënyrë më të gjithëpërfshirëse se sa fokusin në njohjen nga 5 vendet e Bashkimit Evropian. Do thotë ne me kod gjatë kemi folur për njohjet nga
vendet e gjithë botës. Tani fokusi është nga teknjohja 5 vendeve të bashkimit Europian, dhe atë, këto janë plëtsisht të ndërlidhura me suksesin e, dhe implementimin e marveshës dialogu mes Kosovës dhe Serbisë, dhe pra, edhe me tepërt, që kemi kritikuar shumë, nuk ka garanci nga këto 5 vende që do të njohin Kosovë. Se për Greqinë në thonë... Po, diskutojt që Greqia do të njohin fazës zgjedhjeve. A mendoni që do të ndodhin gjatil? Mund dhe të ndodhë, do të vartë prap nga implementimi kësaj marveshës. Sepse problemi kësaj marveshës e dialogut, edhe njerë, edhe pse si jemi për dialog të flasim, është që në momentin kur është pranuar, se ka prodhuar asnjë rezultat. Dhe kjo është katastrofale. Do të thotë, po të prodhonte një rezultat, themi që sot do të akurduam nuhër, mrena dy javësh, na njohi Greqia, na njohi Slovakia, lëvizin disa prej këtyre vendeve. A do të apërgëzonin kryeministrin Kurti nëse ndodhë një gjetin? Po shikon, po jo, nëse ndodhë një njohje, nuk do të na ndryshoj atë arsyen. Për këtë marveshje, ne nuk do të apërgëzojmë kryeministrin Kurti asnjëherë, sepse marveshje arritur është një marveshje e pamjaftueshme, e cila nuk i ka përmbush aspiratat që ne i kemi pasur në këtë proces, dhe që unë po ju garantoj që do të sjell shumë më shumë të lashe, siç po e shohim në vazhdimsi edhe në këto ditë, se sa që do të zgjidhë probleme. Do thotë, shikoni, ne dje patëm presidencën e Kosovës duke reaguar në Twitter për lobimin e ministrit të jashtëm Serbisë në Azi Qendrore. I kemi zgjedhjet e 23 prillit në cilin nuk po marrin pjesë përfaqësuesit e listës serbe, dhe cilat janë rezultatet e marrëveshjes në Ohër, diskutimet në Bruksel për formimin e asociacionit të komunave serbe. Atëherë, Bernard, po shkojmë edhe me një blok publicitar, edhe kthehemi në Space, besoj inkuadruan edhe personat e tjerë, edhe vazhdojmë bisedën edhe pak. Dhe në 12 se s'ndalojnë ma shumë. Regjia, shkojmë me publicitet, kthehemi pas pak. Atërë shikues të ndëruar, jemi kthyer prapë me pjesën e tretë, edhe në këtë pjesë, si që deni ta shërëndom, lidhemi me Twitter, konkretisht me Space. Zëri qytetarëve. Atje na pret ylteni, miguen Ylten Hasani, të cilin e pyes fillimisht a është këtu dhe a i ka yjet me vete. Yje? Ylten, apo dëgjohemi? Përshëndetje, po, shkoda, ne jemi këtu, jemi të gatshëm, edhe mundemi me vazhdu. Okej, bukur, mund të fillojmë direkt, besoj, i shojmë aty Zotin Demoli, Kelmendin, kushdo që ka dëshirë që të flasë, ose ka që mund të shikoj unë nga këtu, e di që janë edhe disa të tjerë, që janë lidhur në Space, kushdo që është i gatshëm mund të shikoj. Dhe ne kom të rëndësishme me ripërsërit për të 153-ën herë, regullin 2 minutësh, mos të zgjasim shumë, se për një me kohën e limitume. Këtë është në rolin e Glau Konjuftës në parlamentin tonë të vogël në kuvendin. Mund të vazhdoni? Po, do të mundohemi. Fillimisht, unë e përshëndes musafirin, zotin Bernard Nikaj. Faleminderit që ke pranu me qenë pjesë e jona në emision, po gjithsesi faleminderit që ke pranu me qenë edhe pjesë e Space-it. Unë kisha dashur me fillu me një pytje të shkurt kështo. Që prej shtatorit vitit 2020, Kosova nuk ka shënu asë një sukses në arena ndërkomtare në diplomaci, për pos dy aplikimeve në Këshillin e Evropës dhe në Bashkimin Evropian. Qysh e shef këtë stagnim të diplomacis ose moratorium, me thonë kështu me një fjallë? Po, faleminderit shumë për pyetjen, kënaqësi për mua me qenë sonte me ju. Po besoj që kjo është rezultat i disa zhvillimeve të cilat ne nuk i kemi parë shumë pozitive. Fillimisht, nëse ju kujtohet, në atë vitin e parë, pak a shumë ishte suspenduar diplomacia duke u marrë me çështjet mbrendshme. Dhe ideja ishte që së pari ti
t'i shohim se çfarë po ndodh mbrenda në ministri e pastaj fokusohemi në politikë të jashtme. Ne kemi thonë, bile unë e kam përsërit disa herë që bota nuk pauzon përderisa ne t'i kryejm punën tona, t'i kryejm detyrat e shtëpisë. Pastaj e pam fillimin e luftës në Ukrainë, e cila shumë prej neve që jemi marrë me diplomaci, pa marrë parasysh, a jemi në politikë, a jo, e kemi pasi një mundësi, po kjo mundësi fatkeqësisht nuk u realizua dhe besoj që ajo arsyeja kryesore ka qenë që ka ekzistuar një diskrepancë e koordinimit të mes Kosovës dhe aleatëve të vetë ndërkombëtare, posaçërisht Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, duke filluar nga procesi i dialogut me Serbinë e pastaj duke rrjedh tek të gjitha çështjet e tjera. Deshëm apo s'deshëm, sukseset tona ndërkombëtare janë ngushtë të lidhura me raportet dhe me koordinimin që e kem me partnerët tonë, Shtetet Bashkuara dhe Bashkimin Evropian, po edhe me shtetet individuale. Prandaj këto më suksese besoj i atribuohen një strategjie, një mungese të strategjisë së politikës jashtme të Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe implementimit të saj. Shikoni, ju e përmendët mirë që shtatori 2020 ishte hera fundit ku përmendet njohja e Izraelit nga Izraeli. Më herët unë jam marrë vetë me antarësimin e Kosovës në organizatën ndërkombëtare të Doganave, që realisht është organizata fundit e madhe ndërkombëtare në cilën Kosova është antarësu. Dhe ky proces nuk ka proces i lehtë dhe kërkon një angazhim po edhe koordinim me miqë të ndërkombëtar, po sa që ishtë në diplomacinë multilaterale, ku varet nga vendimarja e shumë vendeve. Ildan, a ka ndo një yllë të shëndrëshëm të demokracisë që të me morë fjallën në këto momente? Po, zëtë i hoti, e kemi një yllën e shëndrëshëm nga regionë në Francës, zëtën Demoli. Zëtë Demoli? Mirëmbrëma, zëtë Nikaj. Mirëmbrëma Alisa, Sene. Mirëmbrëma. Gaz, shqyqyrë që s'po mishe gishtat, po... Dy gishtat e kom përpjet. E, për me mbajtë shkort, dy minuta, une e kom një brengë të madhe. Bugjeti në përgjësi i Ministrisë Punëve të Jashtme dhe ambasadav, konsulatav, në përgjësi është i limituar, nuk mundet me qenë i pa fond dhe nuk mundet me pas Kosova një përfaqësim të barabart në gjithë globin, nuk mundet me pas një përfaqësim të denjë në gjithë globin, duke pas parasysh që nuk ka mjaftushëm bugjet për ta bërë këtë mundshme. Pyetja jemi dhe në përgjësi është dhe komenti është, a do të Kosova t'i përqëndroj gjitha forcat në disa pika, edhe kur përmendoj disa pika, do më një numër një shifror i ollët, të qendra vendimarse, duke pasur aty një përfaqësim të denjë dhe të plotë, dhe pastaj në vendet tjera, ndoshta edhe të bëj një shërbim konsular digital dhe ndoshta regional, me thonë ashtu. Nuk ka nevoj për shumë për një ambasad në Panama, ose për një ambasad në Kepin e Fildisht. Por, me gjithat, është shumë e rëndësishme që në Bruxelles, në Washington, Paris, Londër, Berlin, Rom, të kemi një përfaqësim të denjë, me budget të plot, me personel të plot, mirë të shkulluar gjithë, edhe kapacitetin intelektual, edhe kapacitetin budgetor të orientojmë në këto sistem 6-7 ambasada dhe pika tjera të jenë të shërbyera nga distanca ose ndo një pikë regionale e cila mund të jetë. Po flasë për shërbimet ambasadat, jo për shërbimet konsularet, cila duhet të jenë në përpjestim me populatën e diasporës që jetën në atë vend. Kjo është pyetja edhe një pyetje tjetër, shtesë nga një mikë i imi që nuk ka mundësi të flasë, sepse mikrofoni i ti po kumbon, bërë një pyetje për
për zotrin Nika e thashtë që sa për puthet të mëhon, edhe pyetja është me vend, sa për puthet në bidjet e juaja dhe aspiratat e juaja, vizioni juaj, me vizionin e partisë. Dhe në këtë rast, edhe ambasadorët a duhet të jenë në një linjë me organin partijak në pushtetin, apo duhet të jenë në një mënyrë të pavarur. Kjo është pesë cërës. Gaz, para se mu përgjigjë, zotin Nikaj, deshta me të thonë që pas kinismi i matë ma ndryshe minutat ju në Francë atje. Pra, e ki. Vazhdo, zotin Nikaj. Po, fajmëdhet, Gaz, besoj që pjesa por është shumë e vend. Dhe kjo është një qështje të cilën me miq, me ish ambasador, po edhe me ambasador kur kemi qenë, kemi diskutuar shpesh. Mirë po duhet ta kuptoni edhe faktin që politika jashtme edhe pozita e Kosovës jashtë ka kaluar dhe ende po kalon në përfaza ndryshme. Fillimisht, për Kosovën ka qenë e rëndësishme që të tregoj prezencë, që të tregoj që është shteti pavarur dhe mënyra më e mirë ka qenë përmes përfaqësive diplomatike e tjera tjera. Po ne tani kemi ardhme një periudhë që duhet ta bëjmë atë në një mënyrë ose tjetër, të cilën po e thot Gozi. Ne duhet të prioritizojmë qëllimet tona të politikës së jashtme dhe të alokojmë të gjithë buxhetin e nevojshëm për implementimin e këtyre prioriteteve. Do thot, nuk do mend që nuk mund të trajtohet një ambasada jonë në Washington dhe në Bruxelles me ambasadën tonë për shembull në Norvegji ose në Suedi. Norvegji kena ma të letë. Po edhe në vendet tjera. Prandaj, dhe du të tregojmë pak më tepër fleksibilitet me mënyrën se si mbulojmë dhe si arrijmë qëllimet tona diplomatike. Shikoni, ka shumë vende që kanë ambasador të mruar që mbulojnë shtete, për që rrinë në kryeqytet. Dhe me thënë, ju po thoni që ka ambasador që nuk qëndrojnë në shtetet për kërë? Po, ka shumë vende. Për shambull, Kosovën mbulojnë 2-3 vende me ambasador të cilët ndodhen në diku tjetër. Po marë Belgjikën që e njohë mirë, Belgjika ka një zyre në Prishtinë, ka një shef të zyres në Prishtinë, po ambasadori, me titullin ambasador, që ndronë Sofje, dhe mbulon edhe Kosovën nga Sofja. Do thotë, ka mënyrat ndryshme të organizimit, po ekziston një nevoj për prioritizim të qëllimeve tona të politikës jashme. Në këtë moment, kur po flasim, është e parësyshme, ka qene parësyshme dhe për para që ambasador të trajtohen njëtë në gjitha vendet ku janë. Një ambasador që shkon në Washington, dikush që shkon në Bruxelles, në Paris, në Berlin, nuk është i njëjtë si ambasador që shkoj në vendet tjera, nuk i ka kontaktet e njëjta, nuk i ka qëllimet e njëjta, e ka ekspozimin e ndryshëm dhe buxhetit duhet të përkoj me qëllimet e politikës jashme. Soj përket për pyetjes dytë, besoj që ekziston një vijë hollë ndarëse mes qëndrimeve personale dhe qëndrimeve të partisë, po mund të them që për këto që po flasim këtu, ne qëndrimet i kemi të harmonizuara, prandaj si folet me mua, si folet me zonin Qitaku ose me zotin Qollaku, paka shumë do t'i ndëgjoni të njëjtat çështje, sepse e kemi kaluar, e kemi diskutuar shumë shpesh, po me domos për çështje specifike, mendimet e mija dalojnë do shta ka pak nga mendimet tjera. Është mirë kjo. Po me do mos në fund të fundit të gjithë kemi përvoja ndryshme, kemi mendime ndryshme dhe jo me do mos du ta kemi gjithmonë mirë, unë e pranoj që ta kemi nga njëra dhe gabim. Zoti Hasani, a ka të interesuar tjerë për ta marrë fjalën? Po, e kemi Alaudinin që ka ngri dorën për me bo një pytje, pastaj Bisari dhe shtashna u Bartendit edhe Flamur Radonicu. Për shkak minutazhës, t'lutna 2 minuta maksimalisht. Përshëndetje, gjithë dhe në veçandi për ambasadurin zotri Bernard Nikaj. Pyetja ime ambasadurin... Alaudin të analin internetin, duket. Po, dëgjojni. Kalon pyetje direkt. Pyetja ime për ambasadurin është letrës që ka dërguar në Ministrinë e Punëve të Jashtme ambasadori i Kosovës në SBA, zotri Ilir Dugulli, që e ka cilësuar
si brutale qëndrimin e shëbave karshi ambasadës së Kosovës në shëba atje. Pyetja më konkrete për ambasadorin Nikaj është a do të shqetësohemi rreth asaj letre dhe çka kuptojmë me fjalën brutal kur e ka cekur zotri Ilir Dugulli si qëndrim brutal ndaj ambasadës së Kosovës në shëba atje nga Shtetet e Bashkuara që si që e trajtojnë ambasadën atje Amerikan, dhe më thonë Shteti Amerikan. Çka është, si mund ta kufizojmë, dhe më thonë, si do ta kuptojmë fjallim brutal na, dhe më thonë, si kuptojt në diplomaci kjo shpreja brutal. Faleminderit, e kuptum po enten. Ambasadori, lidhe me këtë ambasadorin, u përgjesh pak, po nëse do me hap një komend shkurt. Po, faleminderit për pyetjen, do thot, shikoni, ato takimet me zyrtarët vendeve pritëse gjithmonë janë, jo domosdoshmërisht gjithmonë janë të këndshme. Nga njëherë ndëgjojnë ambasadorët çështje të cilat thuhen më drejt për drejt se sa thuhen në diskursin publik. Po, në atë periudhën kur ambasadori Dugulli ka raportu, besoj që qëndrimet e Shteteve Bashkuara kanë qenë relativisht brutale edhe përmes të deleguarit zotit Escobar edhe këtu në Prishtinë edhe në mediat lokale, po ato janë thënë në mënyrë më drejt për drejt tek ambasadori. Prandaj, po them që unë jam, zoti Dugulli është njëri prej ambasadorëve më të mirë që ka Kosova, ai vetëm i ka përcjell ato që ju janë thënë, fatkeqësisht që nuk ka përkrahje të mjaftueshme aty ku është duke shërbyer. Vazhdoj me komentin ose pyetjen tjetër. Po, kemi zotin Kelmendi, cili ka komentin pyetjen. Hajde, sir. Përshëndetje, juve në studio, përshëndetje, Bernard. Përshëndetje. Në kisha një pyetje të shkurtë sa i përket procesit i valizimit vizave. Ju Bekim Çollaku e keni bashkëpartijak, edhe besoj ju kujtohet ai momenti kur e pat puf, kur e pat cel shampanjën vitin 2016. Ju keni qenë ambasador në Bruksel, nëse kujtohet pak në çat periudhë ose pak më vonë. A keni komunikuar ju për këtë çështje në liberalizimit vizave, ja keni tregu procesin që janë 2-3 hapa apo a e ka përdor këto njërë politike, se ma ne u ankojke të këta ndërkomtarë, që jo thëjke ma keni shkatru karierën politike. Faleminderit. Faleminderit për pyetjen. Dhe ma se me në ka du që obo me qatë shampanjë, ja keni arkivu. Jo, unë s'kam qenë prezent aty. Do thot, unë e kam marrë detyrën e ambasadorit pas asoj në gjore, do thot, në atë kohë s'kam qenë i përfshirë me atë proces. Po fatkeqësia e zotit Çollaku dhe kësaj gjare së shamponjës e cila do të apërcjell zotin Çollaku edhe po të fiton të çmim Nobel, është që zotit Çollaku është bazuar në ato që janë thënë ose pritjet që i ka pas nga ai proces. Fatkeqësisht me kohën ne kemi parë që pa marrë parasysh fjalëve të mira, procesi i liberalizimit nuk ka hecë ashtu si që është premtuar, nuk ka hecë ashtu si që është pritur. Shikoni, ne do të kemi më në fund liberalizimin e vizave, po shpresoj vitin tjetër. Raporti për përmbushjen e kritereve ka ndodhë në vitin 2018. Nga vitin 2018, deri më tani, asgjë s'ka ndryshuar. Do thotë vetëm që Bashkimi Evropian në një moment të caktuar ka vendosë që ta shtyjë procesin përpara. Prandaj, këto vendime, edhe pse proklamohen që janë vendime teknike, në fund të fundit mbeten vendime politike edhe për Bashkimin Evropian, dhe po shpresoj që ajo që është rëndësishme që më në fund qytetarët e Kosovës të kenë liberalizimin e vizave dhe të përfundohet kjo çështje. Lëtan, nëse nuk ka... Bernard, e kemi Flamur Radonicin, që i danë me bo një komend ose pyetje. Flamur? Faleminderit, Lëtan. Një pyetje për zotin Nikaj. Pak më herët, a i ceki që antarësimi ose aplikimi i Kosovës për Këshillin Evropian është vetëm një akt administrativ. Duke pas parasysh
që administrata e Kosovës në një kohë, në pikën e saj, kam rrinë 90.000 punëtorë administrativ, shumica e kësaj gjatë qeverisjeve të më parshme, dhe më thonë PDK, LDK, AK, nismat e tjera. Si është mundur që kjo aplikim nuk është ba ma herët gjatë qeverisjeve të më hershme? Faleminderit. Faleminderit për pyetjen Flamur. Do thot, unë e thash që aplikimi i Kosovës në Bashkim Evropian, do thot, jo në Këshill të Evropës, po në Bashkim Evropian, është vetëm një akt administrativ. Dhe kjo është i pamvarun prej faktit se ai ka administrata 90.000 punëtorë, ai ka 20.000, a ka vetëm një, sepse ai aplikim është një letër, është një notë verbale të cilën mund të shkrujmë une, Alisa edhe Shkodrani edhe të aplikujmë. Qështja e mos aplikimit është sepse nuk ka pas gatishmëri që të shtyhet procesi për para. Edhe tani nuk ka gatishmëri që të shtyhet procesi për para. Mirë po, për qeverisin aktuale, më rëndësishëm është akti se sa atë do të ndodhë diçka apo ju. Do thotë kjo është i vetmi dalim, sepse aplikimi në mënyrën si është bërë ka mund të bëhet që nga viti 2016, kur ka hyrë në fuqi marveshja stabilizim asocimit, e deri sot në secilin do moment, por ka është ditë dhe ka pas një komunikim me vendet e Bashkimit Evropian që ju mund të aplikoni, po procesin nuk do të ecë për para për shkak të mos njohjes nga 5 vendet, e njëta po ndodh edhe tani, ne mund të krenohemi që kemi aplikuar, po deri në momentin që ky proces të ecë për para nuk do të ketë asë një ndryshim si aplikuam si jo. Për ndryshe, në momentin kër ne e dim që procesi mund të ecë për para, ajo letër, ajo procesi aplikimit mund të ndodhë një ditë për para. Do thot, është aqë e letë ajo punë, so që kër na thonë i keni 5 njuhit dhe ka gatishmëri për të ashtyë procesin për para, në rami e bojmë letërën, me nxese dorëzojmë dhe njëjtë arrim si kur të kemi aplikuar kurdo. Ilten, nuk kemi hapsirë se jemi në 5 minutat e fundit me pranu më pytje ose komente. Edhe një pytje e kemi Shkodër. Ok, hajtë po pranojmë të fundit, le tjetë shumë e shkurt, se e kemi edhe një në studio këto na, se s'pelëshojmë ka shlet, zëtin Ikaj. Feme, a e nga qëmë? Po, nga qëmë, jam falem derit. Për shëndetit gjithë, unë e kam një pytje sa i përket lobimet. Ne e dim që kemë shumë lobista në anën banë botës, njëkosisht edhe diplomacia ose diplomat tonë lobojnë. Edhe për qenë transparent, ne duhet kemë një ligjë për lobim. Deri ku ka arrit ligjë për lobim? Kaq, faleminderit. Faleminderit shumë. Ju them drejten, nuk e di nëse ka edhe iniciativë për ligjë për lobim, mund të ketë, po une nuk e di. E di që puna e ambasadave është punë e rregulluar me ligjin për shërbimin e jashtëm. Do të thotë ai procesi i lobimit që kryjnë ambasadat është në kuadër të përgjegjësisë shtetërore të institucioneve shtetërore. Ajo që nuk duhet të hyjmë në hak ne si Kosovë është që përveç shërbimit diplomatik zyrtar, Kosova gjithmonë ka pas fatin që të ketë edhe një mërgat e cila ka kryer rolin e ndihmesës e lobimit dhe vazhdon ta bëj këtë. Nëse mos me asgjë tjetër, me faktin që janë qytetarë të mirë, pjesë të komuniteteve aty ku jetojnë, po nuk e di nëse kanë ndonjë iniciativë cila e shtyjnë përpara një ligj për lobimin. Zotëm, faleminderit shumë, po më duket se me kaq e përfundum me pjesën e Twitter. Po e përfundum, veç një pyetje shkurt, unë këtu e kam personalisht. Më të jesh nisë një iniciativë për bashkëpunimin dhe bashkëreprezentimin në mes Kosovës dhe Shqipërisë. Sa është punë të drejtëm? Faleminderit, është pyetja fundit, Ilten. Do thotë, ekziston një marveshje bashkëpunimit në drejtim. Në disa vendet botës shërbimet konsulore janë unifikuar, unë mund të përmendi nga mendja në Gjermani, një vend ose dy, po më duket në Munich, po edhe në Itali, në disa vende ka ndodhë unifikimi i Milano, më duket, i shërbimit konsulor. Besoj që kjo është çështje e cila është pjesë vazhdimësi e punës të cilën e bëjnë të dy ministrit e punëve të jashtme,
Po për te i kësoj, unë mund të them edhe nga përvoja që bashkëpunimi me shtetin shqiptar në përkrahje të interesave diplomatik të Kosovës nuk ka munguar asnjëherë dhe ka funksionuar në mënyrë shkëlqyeshme me aq kapacitet sa kanë pas të dy vendet, pa marrë parasysh unifikimit ose jo. Unë kam punuar me disa ambasatorë të Shqipërisë në Bruxelles dhe në Bashkimin Evropian dhe në NATO dhe ne posaçërisht në NATO ku kemi pas s'kemi pas përfaqësi ton direkte, e kemi trajtuar ambasadën ose misionin e Shqipërisë si mision tonin pa asnjë problem dhe pa asnjë pengesë. Okej, okay, faleminderit Ulten, ndërkohë që ne e kemi të nga një pyetje të fundit. Unë kam një pyetje e cila i shqetëson më së shumti njerëzit, është pas liberalizimit të vizave. A friksoheni një ikje më të madhe apo kjo e drejtë bazike e lirisë lëvizjes nuk do të sjellë, le të themi kështu, lëvizje të mëdha të popullatës drejt vendeve europiane? Fatkeqësisht Alice, do thotë këtu do të jem jo diplomatik rreth kësaj përgjigje sepse procesi u kryet tani. Unë frigohem që do të ketë një largim më të madh, fillestar, pas procesit të liberalizimit të vizave. Ne po jemi dëshmitar të një largimi tani më shqetësues, të trive, po edhe të njerëzve të etabluar, të njerëzve që kanë pozitat mira në vend dhe liberalizimi i vizave do të jetë një shtyc fillestar për një val të re të largimit. E cila pastaj do të sheshohet me kohën, po me do e mos, unë besoj që do të ketë një val të largimit. Unë shpresoj që kjo val të mos jetë qëndrushme, dhe gjithashtu shpresoj që ne të mund të abëjmë Kosovën një vend, ku njerëz dëshirojnë të vinë me qef, të kthehen me qef, e jo sepse janë të detyruar. Sepse fundi, aja që është rëndësishme për qytetarën e Republikës e Kosovës, është që të ketë zgjidhje. Dhe të mund të zgjedh vet, a dëshiron të qëndroj, a dëshiron të largohet, po të mos jetë i shtyrë as të qëndroj e as të largohet për shkak të kushteve ndryshme. Kjo ka ndodhur me të gjithë vendet e Bashkimit Evropian, po edhe me Shqipërinë, po edhe me vendet që janë bërë anëtar, për shembull nëse i shohim vendet baltike, janë larguar shumë njerëz dhe mas një kohë kur është ngrit ekonomia, është ngrit shpresa, është ngrit, njerëz preferojnë të jetojnë aty ku nga janë në fund të fundit, nëse ne ju ofrojmë kushte të mira për jetesë, për të zhvilluar aktivitetin e tyre, e tjera, tjera. Prandaj, edhe pse jam i bindur që do të kemi një val, shpresojnë që ata të vendosin të kthehen në një ku. Sikur se ju jeni një ndër ata që është kthyer. Disa herë. Pyetjen e fundit, edhe një përgjigje shkurt, se jeni marrë shumë me Martin Berishën, po s'di sa merreni me ambasadat tjera. A jeni ndjeni që ka ambasada të cilat nuk rritin social Twitter të zonë blogarin e kanë qelë në muin e fundit në 7 mars, ose ambasadori, filan ambasadori që shërasti me ambasadën në Katar, po nuk ka logarit vetë aty në rrjetet sociale. A jeni ndjeni edhe që ka mendon që të regon kjo? Po shikosh këtëran, pa shku të ambasadurt edhe të ambasadat, unë të ftoj ty ta vizitosh faqen e websajtin e Ministrisë së Punëve të Jashtme të Republikës së Kosovës, të ftoj ti vizitosh faqet e ambasadave, të provosh të ndrosh gjuhën prej Shqipës në anglisht ose në diçka, dhe besoj që prej aty fillon, nëse Ministria nuk arrit që ta ketë një webfaqe funksionale, nuk mund të akuzojmë ambasadat për atë që e bëjnë ose jo në diplomaci digitale. Strumbullori i politikës jashtme, po e përsëris edhe i herë, mbetet Ministria e Punëve të Jashtme, me një ministri jo funksionale, nuk mund të akuzojmë ambasadat për punën që e bëjnë, qoftë në diplomaci digitale, ekonomike, ose në cilën do fushë që ata mbulojnë. Kjo është edhe pyetja fundit, e përmbyllim, po ja lëm Alices. Shumë faleminderit që erdhët, edhe uroj që ta mbani presionin e lartë, ashtu sikur se i ka hije një opozitarizëm të fortë, sikur se gjithmonë ua them të gjë. Ju falenderoj gjithë juve nga shtëpitë që na keni ndjekur. Ju uroj një mbrëmje të këndshme, rishihemi të hënën 22:30. Natën e mirë.
Thank you.